Kështu është emëruar ministri i transporteve në vitin 2013 menjëherë pasi majoranca aktuale fitoi zgjedhjet e përgjithshme të qeshorit atij viti. Karriera politike e tij ka nisur rreth një dekadë më parë, ku në 2004 ai ishte ndërthemeluesi i Televizisë Socialiste për Integrim, ku ka mbajtur edhe pozicione politike të kjo forcë si sekretar për marrëdhëniet ndërkombëtare, kryetari i Komitetit Drejtues Kombëtar, si dhe postin e zëvendës kryetarit. Në vitet 2009-2010 ai ka shërbyer si zëvendës ministri i Punëve Publike dhe Transporteve. Në 2010-2012 ka mbajtur postin e ministrit të jashtëm dhe në vitet 2012-2013 mbajti postin e ministrit të ekonomisë, tregtisë dhe energjisë. Nga janari 2011-s deri në prill të 2013-s ai mbajti postin e zëvendës kryeministrit. Haxhinasto ka shërbyer edhe në detyra të tjera, me secilave dhe këshilltar diplomatik i kryeministrit në ambasadën shqiptare në Beograd. Haxhinasto, 50 vjeç, është i martuar me zonjën Enkelida Haxhinasto dhe ka një vajzë Elizën. Sokol Dervisha, 47 vjeç, ka mbajtur postin e zëvendës ministrit të ekonomisë, tregtisë dhe energjitikës nga shtatori 2010-s deri në prill të 2013-s, i ngarkuar me çështjet e energjisë. Pas fitores së majorancës aktuale në qeshor të 2013-s, Sokol Dervisha do të emërohej në postin e zëvendës ministrit të jashtëm, por në këtë digaster më herët ai kishte ushtruar edhe detyra të tjera, si shefi sektorit të çështjeve të sigurisë në Drejtorinë e Bashkëpunimit Euroatlantik gjatë viteve 1998-2000. Sokol Dervisha ka shërbyer edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, në detyrën e drejtorit të kabinetit të ministrit gjatë periudhës 2000-2002. Ai ka qenë i zgjedhur kryetar i Këshillit Bashkiak të Tiranës për mandatin 2007-2011. Së fundi ai ka qenë shefi i kabinetit të kreut të kuvendit. Sokol Dervisha është një ndër anëtarët themelues të Televizisë Socialiste për Integrim, ku ka mbajtur dhe kryer funksione të ndryshme në këtë parti.